nga Calvin Harris dhe Dua Lipa me One Kiss do të shkojmë të flasim për një histori racizmi dhe i ndodhur pikërisht përballë një historie të tillë. Aktori shqiptar Gjani Sapergis ka vendosur ta rrëfej atë duke spikatur në fakt përmes serialit Present dhe të martën pas dite. Ishte i ftuar në një emision në televiziv grek, duhet thënë. Ai rrëfeu vitet e vështira të fëmijërisë kur erdhi me prindërit e tij nga Shqipëria dhe racizmin me të cilin u përballë në shkollë. Apergis tha se problemi ka filluar që kur ka shkuar në Greqi. Si fillim pronarët i kanë thënë që kishin një shtëpi në dispozicion, por më pas kur kanë marrë vesh se ishin shqiptarë, i kanë refuzuar dhe si pasojë u është dashur të flinin jashtë në stola për plot një javë. Unë vim nga Gjirokastra, jam shqiptar, thot ai, kam ardhur në Greqi në qershor të vitit 1995. Isha 5 vjeç. Në fillim ata na thanë, ne kemi një shtëpi dhe kur ne u thamë se jemi nga Shqipëria, ata në thamë fatkecisht ne e dhamë atë, për një javë jetuam në stola në Metz, tregon ai. Nërsa në problemet në shkollë, ai ka thënë se studentët e tjerë urinonin në çantën e tij, sipse ai ishte shqiptar, gjithashtu ka shtuar se nëna e tij nuk mund ta ndihmonte, sipse asnjëherë nuk e respektoi e drejta. Sipas si, gjithmonë thuhej se shqiptarët kishin faj. Në shkollën fillore ata urinuan në çantën time. Unë nuk e prekja atë, nëna ime ishte e friksuar sepse kur ajo të shkonte në shkollë do të vinin nënat e tjera. Mësuesi do t'i merrte dhe thoshte, "Është faji i shqiptarit." Ata thoshin, "Merrni Gjanis sepse një ditë ai do të përfundojë në burg." Kjo është gjithçka që un kujtoj rrëfeu ai. Gjanis Apergis në fakt foli gjithashtu për audicionin e REM në të cilin ai ishte ftuar para se të hynte në shkollë, kur ju kërkua, ku ju kërkua të shtrihej lakuriç për nevojat e supozuara të një skene nga një film.